Në respekt medias, pa dyshim, unë kisha një thirrje nga prokuroria e posaçme për çështjen e 21 janarit. Për të dëshmuar atë çka di unë, pasi kam qenë në atë kohë kryetar shteti. Unë kam folur për 21 janarin, vazhdimisht, në respekt të transparencës me publikun, por sot duhet kuptoni që duke dalë nga ky institucion, meqenëse është në proces hetimi, unë mjafton t'ju them vetëm kaq. A qëndroni versionit tuaj që keni shkruar në libër për 21 Tani unë, unë, shiko, unë kërkova mirëkuptim. Qëndrove, ju thash po. Zoti Topi, ju keni qenë president i Republikës, keni patur informacion nga një sërë institucionesh ligjzbatuese, patjetër që ne kuptojmë sekretin e hetimit, Por nëse mundeni, pa e cënuar këtë pjesë, a mund të na thoni cilat ishin interesat e përgjithshme të të prokurorëve të posaçëm në lidhje me këtë çështje? Shiko, dihet funksioni i Prokurorisë së Posaçme është thjesht hetimi për të dalë gjithmonë tek e vërteta. Pra në respekt të institucionit, në respektin tuaj, më lejoni ta mbyll këtu, këtë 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 pjesë. Të lutem, është gjithçka është në fazë hetimi. Unë kam folur, kam folur pafund, Por tani që jam në këtë në këtë në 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 këtë institucion unë e mbyll me kaq. Ju ju falenderoj. Falenderoj, të lutem.